që lista guxohu kthy në shtëpinë e vet. Faktori numër 3 është mbështetja aq banale, aq e papritur, aq shokante e krerëve të shtetit, duke filluar nga kryetari i parlamentit deri te kryeministri, ministri i mbrojtjes Hekuran Murati, ministri i ekonomisë dhe financave, me mbështet akademikun e shpallur Agim Batirin. Do thotë, nëse përmbarusi kishte qenë mbi 100 kërkesa për përmbarim, dhe nëse institucionet financiare, thesari i shtetit doli dhe tha që Agim Batiri e ka bankrotu komunën. E del ministri i ekonomisë dhe financave thotë, a diçka, nuk ka lidhje kjo 2 milion që ka bën Agim Batiri, se ka që kanë bën dhe më shumë. Kjo për njerëz normalisht e shokante, porën e popullit si preke 20 euro, si 2 milion, si 10 milion është njësoj. Dhe më thonë, gjitha këto u grumbullun, për të thonë qytetari Republikës Kosovës nga dalë, në Podujev, për shambull, a ma mira me morë një intelektual, një mjek par excellence, si që është Ekrem Hyseini, apo me morë një shpejtim Bulliqin, i cili për posë që i kanë rru 100 parti, ka prodhu 1.200 ranë, 1.200.000 ranë, të fillu prej demarkacionit, e ka rajt këtë popull mënyrën ma barbare për demarkacionin, jo ju kena dhonë, jo si kena dhonë, dhe faktikisht ranat e shpejtim Bulliqit dhe të tjerëve për demarkacionin, e kanë lënë Kosovën e izoluar. Pa viza. Tani qytetari i Republikës mendon, ka dalë, a më e mira është përparim Roma, që tjetë kryetari i ardhshëm i Prishtinës, apo tjetë një minister i shëndetësisë i cili është toll edhe me vakcinat, edhe me procesin e vakcinimit, edhe me fshehjen e njerëzve cilët herë kanë vdek 30, pej 30-ve e prej 1800 të infektumve, ra, shifra në 3, 4, 7. Mirë po, vendendosje thotë se krasu me zgjedhjet lokale të 2017-ës janë tani parti e parë në zgjedhje lokale. Pra, paralelja saj përket zgjedhjeve lokale, vendendosje thotë se ka rritje dhe nuk bën krasimin me 14 shkurtin që gjithë dim se zgjedhje nacionale me gjithat ka një koncept tjetër se si votuesi e zgjedhë atë që do të votoj. Logjika balkanike në përgjithsi gjithmonë humbjen e shpallë si fitore. Ti e din se Serbë për shembull e festojnë gjithmonë betejën e Kosovës, betejë cilën e kanë humbur, dhe në këtë betejë ka pas ushtarë shqiptarë gjitha shteteve të Ballkanit, pra ta vinë gjithmonë edhe e festojnë, thënë kena pas fitue. Çka keni fitu? Jo, kur gja na kanë bon për 5 pare tërqit, po qashtu e festojnë?